Jemi rikthyer në studio, ashtu sikur se prezantova pak më parë, me mua në studio është eksperti Selami Xhepa, njëkohësisht edhe presidenti i Universitetit Evropian të Tiranës. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, profesor, shumë kënaqësi që je me mua në studio. Do të diskutojmë për zgjedhjet, nëse i kushtojnë shumë zgjedhjet Shqipërisë dhe sigurisht edhe për situatën ekonomike në këto kohë krize politike, siç është Shqipëria, që duket se nuk na mbaron as edhe një herë kriza në vendin tonë. Paguajnë shtrenjtë shqiptarët për zgjedhje? Shko, demokracia kushton, edhe kjo është një fakt i njohur, në fakt, por nga ana tjetër diktaturat kushtojnë shumë më tepër se sa demokracitë. Sigurisht që proceset zgjedhore, fushatet elektorale janë të kushtueshme, por ajo që personalisht shikoj që më spikat në raport me vendet e tjera është që Shqipëria për standardin dhe për gjendjen e nivelit ekonomik që ka, vazhdon që të ketë fushata jashtëzakonisht kushtueshme, luksoze, dhe në këtë kuptim mendoj që ka ndoshta nevojë që vetë klasa politike të jetë më vetë përmbajtshme. Ndërsa aspektet e tjera të infrastrukturës zgjedhore mendoj që janë çështje normale. Shqipëria duhet të investojë fuqishëm për të garantuar që proceset zgjedhore kanë integritetin e duhur në mënyrë që të bëhen të besueshme nga publiku. Kështu që në këtë kuptim do të shikoja që investimi kryesor duhet shkonte në fakt tek sistemet, pra tek infrastruktura zgjedhore e cila prodhon rezultate të besueshme, ndërsa pjesën tjetër mendoj që ka nevojë për ta parë më me përgjegjësi. Mendoj se fushata e 2019-s, që është një fushatë që na ndaj vetëm 4 ditë në fakt nga data e zgjedhjeve, por që shumica e njerëzve ende nuk e besojnë që do të ndodhë në zgjedhjen në 30 Qershor, ishte një fushatë e kushtueshme? Shko, nuk e di nëse ka patur fushatë në fakt, sepse ka qenë një realitet fakt çik grotesk, domethënë kjo kohë, dhe ndoshta zgjedhjet e kësaj kohe nuk mund të merren në konsiderat sa i takon nivelit shpenzimeve që kryhen për këtë lloj fushate, sepse e para njëherë që takimet kanë qenë, mund të themi ndoshta vetëm në gjysmat e bashkive ka patur takime elektorale, në pjesën tjetër nuk ka patur, nuk është se kemi parë postera të mëdha, billboarde, makina, tufa makinash me militantë të tjerë. Kështu që ndoshta kjo zgjedhje, koncerte me këngëtare. Pra kjo fushat ka qenë, nuk e di nëse mund quhet në fakt edhe fushat, sepse në fakt ne kemi votime po jo zgjedhje, kështu që sepse efektivisht ndoshta në pjesën më të madhe të Shqipërisë edhe aty ku do votohet nuk është se ka kandidatura alternative, në pjesën tjetër nuk dihet do votohet apo jo akoma, për shkak të konflikteve që kanë kryer pushteti lokal me Komisionin Qendror Zgjedhje, kështu që ky lloj fushate nuk mund quhet një lloj anomalie. Dhe nga kjo pikpamje nuk e shikoj në një gjë të rëndësishme në këndvështrimin e kostove ekonomike. E di çfarë më ka bërë përshtypje për shembull gjatë kësaj fushate, kandidatë ose takime elektorale në të cilën ata të cilët janë të ftuar, pra mbështetësit, ulen në karrige. Patjetër, kjo është stili i ri i rilindjes në fakt, dhe në fakt kjo është një praktikë që e ka futur Partia Socialiste dhe dekorin, duke qenë se dekori është një pikë e fortë e Partisë Socialiste në kuptimin edhe të programit të investimeve publike. Po të shikoni, pjesa më e rëndësishme e gjithë investimeve publike që ka bërë Partia Socialiste kanë qenë qeverisja e Partisë Socialiste, në fakt kanë qenë qendrat urbane, qendrat e zonave rurale, pra make-upi i Shqipërisë, për cilin nuk kam asgjë personalisht kundër, sepse Shqipëria ka vërtet nevojë për një make-up, sepse edhe në një banalitet nuk mund të jetojë, edhe nuk mund të ketë kulturë në një vend që prodhon banalitet, por nga ana tjetër siç thamë, do të thonë shpenzimet që bëhen janë krejtësisht pa justifikuara. Në qoftë se një militant partia do të vi të dëgjojë një program, mund të vi, dëgjon 2 minuta, 5 minuta, rri një orë, ata që janë shumë të angazhuar, largohen punën e tyre, ndërsa mobilizimi për të marrë me qira ambiente të mëdha, për të ngritur infrastruktura gjigande, mendoj që nuk i shkon Shqipërisë. Në këto zgjedhje jo, në këto lloj votimesh, sepse s'ke se çfarë shpjegosh alternativë ndryshe nga një tjetër. Për më tepër pastaj që ne kemi parë që fushatat elektorale nuk kanë shërbyer në kuptimin pragmatik siç duhet, që të shpjegojnë programet, shpjegojnë platformat qeverisë. Këtu në një fushat kemi ardhur me tepsi, tani kemi përfunduar me filxhan, shkojmë dhe këndojmë filxhanin përpara elektoratit, pra një farë kuptimi edhe nga pikpamja, po e them në mënyrë simbolike. Pra në Shqipëri nuk është se takimet elektorale kanë nevojë, si thotë popull, për të ulur vend që edhe gjumë popullin edhe për t'i shpjeguar alternativat dhe platformat, sepse në fakt askush nuk po e bën këtë gjë. Në këtë kuptim pra duhet që edhe për hir të një lloj modestie që duhet kemi, sepse
ato njerëz që vinë atje, domethënë kur kthehen në shtëpi, shumë prej tyre nuk kanë as ushqim familjet e tyre, dhe ne nga ana tjetër harxojmë milionat e lekëve për të krijuar një lloj dekori që është pak e dhimbshme kur mendon për një vend i cili aspiron që të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, që një proces zgjedhor në kushte shumë normale duhet kishte kandidatë të cilët kishin platforma dhe qytetarët të vendit dëgjonin platformat dhe zgjidhnin mbi platformat. Jemi në një pikë të tillë. Kam qelluar rastisht në kthesha nga Bullgaria dhe qellova që u ndala në një qytet në Maqedoni dhe parë që po bëj një takim elektoral kur ishte një fushat zgjedhore, një proces krejt normal dhe spontan, një shesh fare të vogël, disa individ që shpjegonin programin të cilët nuk e njoh, që shpjegonin apo bënin atë fushatën e tyre, një grup njerëzish, qoftë edhe kalimtar që mund të dëgjojnë, dhe kaq shumë e thjesht, pa këtë lloj Jemi një popull i varfër që paguajmë shumë për procese zgjedhore të cilat në fakt nuk është se garantojnë ato standarde që na kërkohen. Ky është problemi, pra që ne shpenzojmë në pjesën jo përmbajtësore dhe nga ana tjetër ne prodhojmë zgjedhje të cilat apo prodhojmë rezultate zgjedhore gjithmonë të kontestueshme. Pra në vend që të investojmë fuqishëm në përmirësimin e infrastrukturës për të garantuar integritetin e procesit zgjedhor, pra që rezultati i zgjedhjeve të dalë menjëherë drejt të haj, sepse shikojmë vende apo qytete që kanë miliona nga Stambolli, dhe që prodhon nxjerr rezultate edhe në të kundërt të Erdoganit, pra që nxjerr rezultate menjëherë, ndërsa Shqipëria me 1,5 milion votues, 2 milion votues, në rrim një javë në angë dhe në tension për të pritur rezultatin e zgjedhjeve. Pra në vend që të investojmë pikërisht në këtë fushë, ne i bëjmë parat kështu postera, i bëjmë koncerte, rrushe kumblla do thoshte populli. Në këtë kohë krize politike dhe paqëndrueshmërie politike që është Shqipëria, biznesi, sa i prekur është? Faktikisht këtu nuk është vetëm thjesht një situatë normaliteti apo le të themi që zgjedhjet gjithmonë kanë momente të pasigurie dhe pasiguria vjen për shkak të ndryshimeve në politike, sepse një forcë e re politike që fjala vjen apo një lider i ri, qoftë edhe rajonale, qoftë edhe lokal, një kryetar bashkie, që vjen me një agjendë të re, sigurisht që prodhon pasiguri në kuptimin e mund vi me një paketë tjetër, me një paketë do ndryshojë disa rregulla loje e kështu me radhë. Dhe në përgjithësi këto lloj momentesh njihen, domethënë që kanë krijojnë një lloj stepje apo një lloj topiti apo një lloj pasiviteti nga ana e komunitetit biznesit. Ndërsa në rastin konkret nuk kemi thjesht zgjedhje, por kemi një klim politike jashtëzakonisht tensionuar, frika për të nesërmen e panjohur është jashtëzakonisht e madhe dhe jemi në kontekstin e një krize të mirëfillt politike në gjykimin tim, pasojat e të cilës mund të jenë ndoshta shumë të paparashikueshme. Është një situatë që nuk ka ndikim vetëm thjesht sot për sot, sepse në fakt po të shkosh në Bregdet dhe po të bisedosh me operatorët turistik, gati më shumë se gjysma e prenotimeve janë kanceluar, që do të thotë që të ardhurat që kishin parashikuar këto operatorë turistik do të përgjysmohen e kështu me radhë, por për te qasje shumë afatshkurtër sot për nesër, sepse e thamë që demokracia është një kosto për shoqërinë gjithmonë, ajo që mendoj unë është që ky lloj destabiliteti politik i përhershëm dhe permanent, por kaq i ashpër sa është tani, prodhon pasoja jashtëzakonisht serioze në afatin e gjatë. Sepse në afatin e gjatë, interesi investitorëve për të menduar, për të besuar në një treg si Shqipëria, që prodhon këtë lloj destabiliteti të përhershëm, mos harrojmë që kemi kaluar periudha konfliktualiteti dhe destabiliteti social të paprecedenta për vendet e tjera, dhe rreziku është akoma shumë potencial edhe tani. Dhe nëse kjo vërtet do të prodhonte një lloj destabiliteti të asaj natyre, atëherë Shqipëria rrezikon të shndërrohet një vend realisht si vendet e Amerikës Latine, që nuk kanë stabilitet politik dhe që asnjëherë nuk do të shndërrohet një ekonomi zhvilluar. Një investitor i huaj i cili dëshiron që të vinë në Shqipëri, përtej të gjithë atyre indikatorëve të tjerë që lexon krizën politike në Shqipëri? Asnjëdyshim po. Stabiliteti politik është siguri juridike dhe është faktori kryesor numër 1 që një investitor gjykon para se të vendosë për të shkuar në një vend tjetër. Gjithë faktorët e tjerë janë faktorë sekondar. Sepse stabiliteti politik... Sepse ne kemi pasur probleme të tjera shumë të mëdha, çështjen e pronave të pas zgjedhur, reforma në drejtësi që... Ne kemi një histori jo të mirë nga kjo pikpamje e pasojë që ka prodhuar destabiliteti politik. Dhe çfarë do të thotë? Një investitor që kërkon të garantohet edhe nga risku politik, sepse ju e dini që ka, siç janë kompanitë e sigurime që garantojnë nga rreziku i përplasjes makinës, gjithashtu ka kompani apo
organizata, në fakt më mirë themi, financiare në rastin konkret dërkombëtare, siç është Miga e Bankës Botërore, e cila jep një policë sigurimi nga rreziku politik, nëse ndodh një fatkeqësi apo një destabilitet siç ndodhej në 97 në Shqipëri kështu me radhë. Por një investitor që do të vi do thotë duhet ta blej këtë policë. Dhe sa herë që prodhohen ngjarje të kësaj natyre, çmimi i riskut rritet siç dihet dhe çmimi që duhet paguajë investitori është stratosferik dhe e bën prohibitive futjen ndaluese pra hyrjen në investimeve të huaja. Kjo pikpamje është me kosto jashtëzakonisht të mëdha dhe serioze për shoqërinë tonë. Mirë, ne jemi një shoqëri që duam s'duam, nga që jemi edhe të vegjël, ndikojmë shumë nga kriza, nga krizat dhe nga situata politike në vend. Ndikon kjo edhe tek biznesi, sepse edhe fuqia punëtore që është aty jeton në këtë lloj pasigurie. Sepse e dëgjoj her pas here nga bizneset të cilët ankohen për këtë gjë. Kriza politike ka një efekt në përgjithësi në gjithë shoqërinë dhe në rastin konkret, duke marrë parasysh që kemi të bëjmë me një lloj tensionimi të paprecedent të klimës politike në vend dhe ku një pjesë e madhe e shoqërisë, domethënë po mendojnë realisht që mund të ketë edhe konflikt, mund të ketë edhe tensione të pa parashikuara apo dalje jashtë kontrollit proceseve, kjo do të prodhonte sigurisht një realitet që jo vetëm thjesht do të ndikonte në sipërmarrje të mëdha të cilat janë ndikuar prej kohësh, fakt sepse por do të ndikonte drejt për drejt në jetesën e çdo individi, jo vetëm bizneset të vogla, por në fakt tek çdo familje dhe tek çdo individ i kësaj shoqërie. Kështu që është një nevojë urgjente, emergjente, është një apel që duhet i bëjë gjithë shoqëria, duhet i bëjë klasë politike për të qenë më të përgjegjshëm në raport me fatet e vendit tyre. Zoti Xhepa, dëgjoj her pas here profesues të majorancës, por edhe kryeministri ka thënë edhe në intervista për media të huaja që mos shikoni thjesht bulevardin në cilën ka protesta. Nëse do të shkoni në qytete ndryshme të Shqipërisë, në Vlorën, Saranda apo në vende të tjera, do shikoni që aty lumzon turizmi, njerëzit janë të qetë, vazhdojnë jetën normalisht. Kemi ne biznese të konsoliduara të cilat nuk ndikohen? Shiko, normalisht është e vërtetë që njerëzit pëlqejnë që të jetojnë në normalitet dhe në fakt duan normalitetin, shqiptarët nuk duan konfliktualitetin, nuk janë njerëz konfliktual, por testimet po provojnë që më shumë se gjysma e shoqërisë është kundër qeverisë, për qenë sinqertë domethënë. Natyrisht ne nuk do t'i presim që këto njerëz ka militant Partisë Socialiste, ka mbështetës Partisë Socialiste, të cilët natyrisht që ndjekin aktivitetet politike të tyre, dhe është gjë më e normale. Por siç e thash edhe një herë, një pjesë e madhe e shoqërisë është jashtëzakonisht kritike ndaj qeverisë, nga mënyra se si po qeveriset, mënyra se janë shpenzuar parat tona, mënyra se janë bërë tendrat, mënyra se janë zgjedhur projektet, mënyra se si është qeverisur në thelbin e vet, përfshirja e krimit me politikën, deformimi i proceseve demokratike, domethënë që ishin përgjime skandaloze ata që u botuan dhe që në fakt edhe tek njerëzit që mund të kenë qenë neutral në raport me punën e qeverisë, pasiv, në fakt kur shikojnë se çfarë ka ndodhur me proceset zgjedhore, sigurisht që bëhen jashtëzakonisht kritik. Kështu që në këtë kuptim nuk mendoj që jeta rrjedh në normalitetin e vet. Domethënë çdo lloj përpjekje për të thënë që jeta rrjedh në normalitet mua më duket e pa bazë. Në fakt pjesa më e madhe e shoqërisë shqiptare është jashtëzakonisht e frustruar, është thellësisht kritike, sepse shikon që nuk ka një qeverisje responsive. Nëse fjala vjen, media, nuk e di, aktorët e tjerë politik provojnë që një procedurë prokurimi publik po marr kohë, është bërë në mënyrë të paligjshme, qytetarët presin që të ketë një reagim. Dhe në fakt ne shikojmë që s'ka asnjë lloj reagimi. Dilet thuhet po që bypassi fjala vjen i segmentit të Tiranës pas ka qenë i korruptuar dhe asnjë gjë nuk hyn në këmbë kërkuit. Absolutisht asnjë. Përkundrazi, ato eksponentë të rëndësishëm vazhdojnë që të jenë prapë eksponentë të rëndësishëm politikës. Nëse fjala vjen nuk e di, nëse qeveria apo shqiptarët duhet paguajnë 140 milion euro për një kontratë prishur nga kryeministri, tani a duhet ketë një reagim shoqëror ndaj tyre? Dhe unë mendoj që nuk është se jetojmë në një normalitet dhe pjesa më e madhe e shoqërisë shif ka punën e vet. Nëse pjesa më e madhe e shoqërisë shif ka punën e vet, do të thotë që pjesa më e madhe e shoqërisë nuk e ka kuptuar që jeton në një sistem demokratik që kërkon një qeverisje të përgjithshme, një qeverisje që jep llogari përpara qytetarit për çdo qindark që i ka marrë qytetarit dhe gjoja po i menaxhon në mënyrë eficiente. Edhe në kuadër të kësaj, sepse ka pasur her pas here në studio përfaqësues të biznesit, të cilët kanë iniciativa të ndryshme apo çështje të ndryshme të cilat i kundërshtojnë dhe në fakt a funksionojnë komisionet parlamentare, a funksionojnë përtej grupit Partisë Socialiste, grupet e tjera parlamentare siç është opozita e re në parlament, është një zë ndryshe. Pra, nëse
se ka çështje të ndryshme për të cilat mund të ketë reagime të ndryshme, shprehen këto, kuptohen, apo jemi fokusuar të gjithë që ka një krizë politike, merremi të gjithë me krizën politike dhe se çfarë ndodh me pjesën tjetër, të cilat janë ato që prodhojnë për ditë, është biznesi, është motori i zhvillimit ekonomik. Në fakt, realiteti politik, meqense jemi gjithmonë tek lidhja e politikës me biznesin dhe me jetën e qytetarëve, nuk ka dyshim që realiteti politik që pas dorëzimit mandateve nga ana e deputetëve të Partisë Demokratike, që në gjykimin tim ka qenë një veprim jashtëzakonisht i egzageruar dhe që ndoshta është i paprecedent, por në një farë kuptimi nuk duhet kishte ndodhur. Por në fakt largimi i saj nga parlamenti kuptoj që e ka bërë jetën parlamentare jo në standardet normale, nuk funksionon, nuk mendoj që ka njëri që e shikon në mënyrë serioze parlamentin sot, qoftë komisionet parlamentare, qoftë seancat plenare, do të thënë debati parlamentar është, mund të themi, zero, komplet i shtëruar, madje shpeshherë merr notat e groteskut, nuk ka debat parlamentar, do të kalojnë kontrata, do të kalojnë ligje të rëndësishme që mund ndikojnë jetën ekonomike dhe të biznesit, fjala vjen miratimi i këtyre kontratave për rrugën Baldre Milo, e cila kaloi në komision parlamentar në një mënyrë skandaloze, domethënë pa asnjë lloj oponense, me po të njëjtën mënyrë do të diskutohet edhe në seancën plenare, do të miratohet dhe qytetarët shqiptarë do të jenë detyruar të paguajnë një faturë për cilën nuk e dinë se çfarë marrin në këmbim. Kështu që kjo lloj jete parlamentare nuk i përgjigjet standardet. Pra, prandaj duhet një opozitë edhe në parlament edhe. Duhet pasi dyshim një opozitë shumë e fortë madje, sepse kur ke një qeverisje e dobët, e vetmja shpresë e qytetarëve është një opozitë shumë e fortë. Madje një qeverisje e dobët është në një mënyrë alternative mund të konsiderohet është reflektim edhe një opozitë tmerrsisht të dobët. Sepse nëse ka një opozitë. Kemi nevojë për një opozitë të fortë që të kemi edhe një mazhorant të fortë. Shikon ditë më të mira për Shqipërinë në vijim? Ne lutemi që të duhet shumë kohë për Shqipërinë që të futemi në shinat e një stabiliteti. Stabiliteti ekonomik, politik. Fatkeqësisht kam lexuar një shprehje të Voltaire që thotë që liria është si ai malli luksi që vetëm disa mund ta degustojnë dhe ta shijojnë, dhe kjo është një fatkeqësi në fakt sepse ne kemi 30 vite në liri dhe me sa duket akoma nuk kemi arritur të shijojmë realisht ashtu siç duhet frytet e një shoqërie të lirë, një shoqërie demokratike me institucione funksionale, ku shteti dhe ligji funksionon një lloj si për qytetarin e thjesht, si për pasanikun, si për pushtetarin, si për njeriu normal. Kështu që megjithëse kemi kaluar 30 vite pra ne vazhdoj që të shikoj me dhimbje që shoqëria shqiptare akoma është larg ndërtimit të një shoqërie normale me standardet e demokracisë që ne kemi ëndërruar dhe aspiruar, por shpresoj që ndoshta edhe në 30 vitet e ardhshme do të kemi shansin e madh që të kemi një gjenerat të rinj udhëhecish, jo shirxhi, por udhëhecish që vërtet mendojnë për hallet e qytetarëve dhe që interesat e që mos ta duan kaq shumë kombin saqë edhe ta djegin vetëm thjesht për nxjerrje rregun e tyre, por ta duan aq shumë kombin saqë kur kombi kërkon le të hiqen me një anë, sepse Shqipëria nuk vdes nga që ikë një lider. Shqipëria përkundrazi esën forcohet më përpara në qoftë se një lider konfliktual hap krahun dhe dalin personalitete të reja, të cilat edhe Shqipëria ka plot njerëz të talentuar, ka nga e majta, ka nga e djatha, ka djemë dhe vajza që janë shkolluar jashtë. Le t'i lëm njerëzve, le ta hapim sheshin e konkurrencës dhe në politik. E kemi mbyllur si në biznes një grup shumë i vogël që asfiksojnë ekonominë edhe në politik. Një grup shumë i vogël kanë asfiksuar gjithë lojën politike. Dhe mungesa e konkurrencës dhe në politik prodhon realitete konfliktuale të cilat nuk i meriton shoqëria jonë për hir të vërtetës, pavarësisht që shpreha që çdo popull meriton qeverinë që ka, në një farë kuptimi është realisht e vërtet, por nga ana tjetër mendoj që pjesa më e madhe e shqiptarëve e ndjen veten nuk e meritojnë këtë gjë, por e ndjen veten të paaftë, e ndjen veten pa zë, e ndjen veten të papërfaqësuar, e ndjen veten të nëpërkëmbur dhe përpasoj vuajnë, le të themi, këtë lloj klime konfliktualiteti që do të ketë pasoja serioze që thash. Por shpresojmë që 30 vitet e ardhshme ne do të jemi shumë. 30 vite në jetën e një individi janë shumë, po për një shoqëri me sa duket ne do na duhen akoma edhe shumë të tjera. Profesor, është gjithmonë shumë kënaqësi kur je me mua në studio. Të uroj një ditë sa më të mbarë dhe le të shpresojmë që do të kemi zhvillime pozitive në Shqipëri. Për të parë më shumë video të programit tonë, regjistrohuni tani në YouTube.